Atë ju bezdis kur vjen për shkakun dikush dhe ju lëviz ose ju thot bëje me këtë lëvizje këtu ose. Po sepse ai të nxjerr gjithë nga e gjithë ajo ideja që ke pasur ti për të bërë atë, ti ajo lëvizje të shpërqendron nga ajo nga ai plani që kishe ti. Pra është e bezdisshme. Po, unë them që ndikon për keq ajo kur dikush ndihmon. Është si puna e atij profesorit pikturës si të merr penelin e ndërhyn te piktura jote. Unë kur loj për qejf me disa i them tregoni që të gjithë, se që të gjithë do e ngatrojnë atë, jo do ndihmojnë. Irena, po për ty është pak e bezdisshme ndërkohë që duke luajtur të tjerët të të flasin, të duan të të mësojnë, apo të sugjerojnë levizje? Unë jam i përqëndruar nga asha, kuptohet që në qofë se ti kush të tërhejt për mëndje, ose ka zhurë në sal, të bezdis, të hejt për mëndje. Po familjarët të thonë, për shembul që bol luajt e sot, tani është momenti për të dalë, apo për të marrë me diçka tjetër, sepse shau të merë disa orë. Jo, nuk më thonë. Nuk të thonë. Për shahun e ke kohën tënde. Po me telefonin si a bënë, se më thej që luan shumë shah online. Pra me telefonin, ku do me vete luan shah edhe në ambjente publike, në autobus, në tren, nuk e di? E luaj shah dhe në vënd publike, po duhet përqëndrim. Dhe po të kishë pengis në përqëndrim, atëre hum lojëm. Edhe në garat, në lojra që bënë në internet, ke një fare e loje, një fare pik që ke atë... Që të rekon forcën lojtarit. Atë që të rekon të shalë, dhe në gjopë se hum pishit, atëre hum pik. Të bje reputacioni online, guptoj. Ata jo ka rëmpusi, e fe nga njerë, të më thënë, eviton luajtjen në publik për të mos humbë pikët, ose të bjetë vizilja telefonit, të të pra edhe pëse këto lurat janë për qef, ju jeni konkurent, jeni konkurent. Fiton pik plus minus 5, 6, 10. Unë do të desha të korrigjoja pak Landi, pa. Se tha Turci ka qenë më i mirë për shaun, do theksoja për meshkuj, kurse për femra për meshk, ka qenë shkotra. Ekipi unë, ku po flisa, ku flisa për ekipet e femrave. Në atë kohë ne luanim femrat veç dhe meshkujt veç. Në ekipet e femrave... Oke, unë e ke thash përgjithësi që kanë dominuar shaun. Alfonta Vuj, Marina Vuj, Ilvije, Korici, Arta Driza, ato kanë gjenë vitet të tëra për të detë për kampione. Albana ka qenë kampione, Ilvija ka qenë kampione, Arta Driza ka qenë kampione.